Sot jemi këtu për të ngritur shqetësimin ton dhe të opinionit publik me rastin e fundit dhe më flagrant të vjedhjes tinzare të votave nga shtabi zgjedhor i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Shtabi zgjedhor i Lidhjes Demokratike të Kosovës në përmjet militantve të vetë të infiltruar në KQZ ka bërë vjedhje tinzare të votave. Pra, tani më për këtë ka dhe dëshmi të bazuara në fakte. Kosova, me sjellet e qytetarëve të saj, kaloi një test të demokracisë duke dhënë shembull në rajon për zgjedhje demokratike. Mjerisht, sot, kjo rrezikohet të deformohet nga mashtruesit dhe manipuluesit tinzar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët, të kapluar nga paniku i humbjes, po synojnë qëllimshëm ta shtrembrojnë vullnetin e qytetarëve gjatë numrimit të votave. Adresa e kësaj tinzie, adresa e kësaj hajnie, adresa e këtyre gjepashëve është shtabi zgjedhor i LDK-s në krye me Isa Mustafën, i cili dje në mënyrë të vetëdijshme mori përsi për këtë akt, duke tentuar ta motivoj politikisht si skandal para balotazhit. Ne i bëjmë thirrje organeve kompetente që t'i hetojnë dhe denoncojnë rastet e këtilla, jo vetëm në Prishtinë, por edhe në qendrat e tjera, ku ka të ngritura dyshime të bazuara në fakte, sikurse ky rasti më flagrant i vjedhjes tinzare në Prishtinë. Faleminderit.